Machine, prișul, tot mă mănoși că știu. Ah, chiar și tu te-mi e pe slăc. Chiar machine, bonjour, ca pe lume de drușul la tani și ca, mă bălui pistă cu puț în tine. O, nu te lăsa, nu te-a chim cu cam de machine, șum de lăbăr, si chiar, ce fac tot băi? Am o zval, machina iua iulie në rrug, në takimin tuaj më të rëndësishëm? Aha. Me goma të shpuara, me pjesë të prishura, madje ju bën pisë në kapucën tuaj? Sigurisht që po. Atëherë pse nuk e shisni atë mjet të prishur dhe të pavlerë për të blerë një makinë më të mirë dhe më të avancuar? Kjo është pikërisht ajo çfarë duhet të bëj, që të marr një makinë të re. Ups, mendoj se kjo është për minin. Hej, shiko këta, është një konvertues. Ka diçka që nuk shkon. është automatike. Ruff. Destinacioni, po shoku, ka për të vendosur minin. Le ta bëjmë më të shpejt. Zoti mal, unë jam vonë për takimin. Brandi, zotani, qëfar nuk shkon? Përshëndetje, Berg. Tani mos duhet atë
zgjë, sepse e di se çfarë po mendon, por çfarë mendoj një makinore, se makina ime ishte vjetur, ishte në rregull, i nuk ishte as pak në rregull siç tash. Plus nuk duhet ti kërkoja gjë Donaldit për takimin që kisha, dhe kjo makinë është më e mirë, kështu që nuk duhet të dëgjoj asnjë fjalë. Bukur. Zombur. Aha, ja ku është. Sërish makinën time të vjetër. Epo, ti mund të ishe një meteorin e vjetër, por ti gjithmonë ke qenë një drejtues i mirë si meteorin që ishe. Sigurisht që pleva. A je gati për takimin tonë? Ti je më e mira.